Arestohet 39 vjeçarja e përfshirë në aksidentin e ditës së diel në aksin rrugor Limpo Gradec. Aksidenti u shënua rreth orës 17:50 në fshatin Udënisht, si pasojë të cilit u dëmtuan tre shtetas, njëri prej së cilve është transportuar drejt spitalit të traumës në Tiranë për shkak të dëmtimeve të shumta të shkaktuara nga përplasja e fort. Sektori policisë rrugore e ka arrestuar në flagrancë drejtuesen e mjetit tip Toyota, shtetasen e B, 39 vjeqe, banuese në qytetin e Korçës, dhe ka ngarkuar atë me veprën penale drejtimi mjetit në mënyrë të paregullt.